Punimet për rehabilitimin e përrojit të Lushnjës, një projekt shumë i rëndësishëm për qytetin ton, pritej të përfundonin brenda 2023-shit, por punimet vazhdojnë. Këto punime kanë shkaktuar debate në mbledhjen e këshillit bashkiak që u zhvillua më datën 22 maj. Afati përfundimit të punimeve ka qenë 29 tetor 2023. Kryetari grupit të opozitës, Klement Çela, i kërkoi sqarim kryetares së bashkisë Eriselda Sefa, sepse firma kontraktuese nuk ka paguar gjob, pasi ka tejkaluar afatin e punimeve dhe kur mendohet të mbarojnë punimet. Gjenin time, afati i mbarimit punimeve ka qenë 29 tetor 2023. Pra, po mushim gati vitin për te e fatit. Mos prisi që të themë se se keni marrua koma, se nuk e bëjtë të njëri. Por, pyetja ime është kjo, sepse unë di që, ose kam pyetur, më kanë thënë, mos bëjmë ditur një përse gjë. Në rrasë e firma kontraktuese te i kalonë, a fatin e punimeve, di që paguan në gjopë. A është paguar, a do paguet dhe sa do paguet kjo firmë për këtë te kalim a fatit. Edhe kur është në plan që të mbaroj? Sepse me prishin dhe duhur të një shkëpyrën dhe nga ngrenë për qytetarët, për lëvizjen. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ndjek proceset e kontratës, por përveç afateve të përcaktuara në kontrat, kompanit kanë të drejtë të shtyjnë ato për mbarimin e investimit, por për proceset e papërfunduara të punës, është Fondi i Zhvillimit që merr pagesën që mbahet në këtë rast, ta kryetarja bashkisë Eriselda Sefa. Supervizimi dhe gjithë proceset e ndjekjes kontratës bëhen pikërisht nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Por përveç afatit të lidhjes së kontratës, kompanit kanë të drejtë të bëjnë dhe një shtyrje të afatit për mbarimin e investimit, duke thënë dhe justifikimet për kacat që ata kanë pasur gjatë periudës së afatit kohor që ata kanë pasur pjesë të kontratës. Mbas daljes nga afati i kontratës, çdo kompani për çdo ditë ka të drejtë në bazë të pikës që është nënshkruar në kontratë, ku thuhet që për zërat e punimeve të cilat nuk kanë përfunduar brenda afatit, fillon mbahet dhe një pagesë për kace. Por që është një proces që bën Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Bashkia e Lushnjës e merr këtë objekt në dorëzim, mbasi ky objekt mbaron së investuari, mbaron së marri në dorëzim nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe ata pastaj e transferojnë si kapital të investuar pranë institucionit të. Ndërsa se kur do të përfundojnë punimet e përrojit të qytetit, kryetarja Sefa nuk dha asnjë përgjigje konkrete.